të vini vetëm në VIP. Mirëmbrëma, ja tek Rita Kohemi këtu në ekranin e Vision Plus dhe po ashtu në kanalin ton zyrtar të YouTube-it dhe në dy kanalet e platformës String, Ferma VIP 1 dhe Ferma VIP 2. Ju e dini që në këtë format ku spontaniteti dhe paparashikueshmja janë kryefjala e çdo gjëje, shumë gjëra kanë ndodhur e shumë të tjera pritet që të ndodhin, sigurisht të paparashikueshme e spontane. Dhe në fakt, do doja që të bënim një panoram të gjithë ndodhive të fundmit, që kanë shokuar disi publikun e gjërë që po ndjek ta fermer në gjithë zhvillimet që kanë pasur. Kemi pasur disa spërkla dashuria aty në fermë mes Baby Gjise dhe Albanos, por që unë nuk guxoj që ta zhvilloj më tej fantazinë, kështu që do duhet që të ballafaqohemi me vet personazhe qendror të këtyre zhvillimeve të fundit. Kemi pasur Renisin nga ana tjetër si kryefermer për herë të parë në këtë autoritet drejtues. Një detyrë që ai e ka çuar me shumë rigorozitet përpara dhe me fermerët që janë bindur ndryshe nga zgjedhjet e fundit të Agait. Nga ana tjetër po ju rikujtoj që mes 12 fermerëve 9 prej tyre i kemi në një televotim të hapur, përjashtuar nga ky televotim janë vetëm Xhensi Lapere, që është edhe hyra më e re, fermerja më e re që është bashkuar këtij rrugtimi, dhe po ashtu Jessica dhe Gloria, që janë dy më pak të votuarit e Prime-it të shkuar. Nuk kishim një përballje mes tyre, një përballje që do ta kemi me Doemon sot së bashku me dy më pak të votuarit të këtij televotimi që vazhdon të jetë aktiv. Kështu që dërgoni një deri në 5 mesazhe. Emrin e fermerit që dëshironi të shpëtoni nga kjo përballje e mundshme me vajzat. Do të kemi një eliminim të dy fisht. Ndërkohë mbrëmjen, në gjithë rrjetën e saj, do doja që ta rifilloja aty ku e lam herën e shkuar me kërkesën e papritur të Albanos sa i përket dëshirës si për të lënë rrugtimin. Dhe do doja që këtë ta bëni me opinionistët, me njerë pas një duar tërkitje, shumë të merituar, Soni Lameqo, Armina Mevlani dhe Inkel Demi. Keri, për cip pasi sepse do kemi mundësin që ta zhvilloj më tej me vetë personazhe qëndror, dhe ju të keni ndërhyrje tuaja në optikën tënde. Çfarë është ju Albanon drejt këtij vendimi në duke të nxituar? Një fjalë vetme, trusnia që ushtrohet tashmë në këtë format, sepse edhe ditët po shkojnë dhe afër finales jemi pak nga pak, konkurenca tashmë fillon të bëhet e pamëshirshme dhe njeriu, mbasi mbyllet me ditë të tëra, mund të ketë momentet e veta të pasigurisë, të cilat mund të shpërthejnë edhe në këtë lloj mënyre. Ndërkohë, Sonila, do të kemi një eliminim të dy fisht. Do të kemi një përballje mes katër fermerësh, por për momentin ndim vetëm dy prej tyre, që është Jessica dhe Gloria, mes dy vajzave të cilën shikon që e ka ezauruar rrugtimin e saj në fermën VIP dhe cila ka ende rrugë për të bërë përpara. Asnjëra nga vajzat nuk e ka ezauruar. Do më pyesësh se cila i duhet ende fermës, është se thua është një pjatë të mirë të shishme, do t'i duhet rozmarina apo burziloku? Si thua ti, Angeli? Varet, në qoftë të ham spageti, na duhet burziloku? Varet se çfarë do të ham, pra, varet se do të shkoj te ferma, por mua nuk e ka ezauruar asnjëra nga të dyja. Është e bukur deri në fund. Kushdo që të qëndroj, i bën mirë fermës. Kushdo që të ik, e ka realizuar në një mënyrë ose në një tjetër, po themi atë misionin e vetë brënda fermës. Kjo është. Qartë. Do mbetet ta zbulojmë se si do të shkojë sfida, se në fund e dim që ajo është decizive në rrugtimin e gjithë se cili për tyra. Armina, kemi zhvillime të reja me Salbanos, Baby Gjis, dhe dua të di se ku që ndronë Dionisi në këto zhvillime të reja? Me thënë të drejtën, nuk jam e bindur 100% nëse kjo e Albanos dhe Baby Gjis është një reagimi Albanos kundër hyrjes së Dionisit, sepse shikon si rrezik dhe kërkon që t'i tregoj vendin në një mënyrë, apo është vërtet një histori dashurie, por problemi është që ne nuk e dim si ka nisur. Jam shumë kurioze të pyes kur eksaktësisht ka nisur kjo ndjenjë midis tyre, sepse ne kemi kapur në një moment ku ata filluan të shprehin shumë hapur. Kjo do thotë që ka nisë më përpara, po e kesh kuptojmë ne, është nënkuptuar në përmjet shikimeve, ka patur gjëra të cilat vetëm ata të dy i kanë ndjerë, pra duhet kuptuar pak nëse është një lojë e Albanos për këtë arsye, apo është vërtet një histori. Pra dhe ti ke pyetjen e madhe, a janë të sinqerta këto ndjenja, apo është një strategji loje? A është me shikim të partë, pestë, apo është apo me sute? Apo të 15? Lidhemi me fermerët. Fermer! Mirë mbrëma! Mirë mbrëma!
Nga ne katunaret e Farkës. Si jeni? Mirë shumë. Shumë mirë. Shumë mirë. Si mi keni kaluar këtë ditë? Bukur. Bukur. Bukur qep, bukur lezeqëm, si lishtë ju. Kush mu përgjigj? Baby G mu përgjigj? Po, Baby G. Baby G? Po. Kanë qënë disi më të bukura, më ngjyra këtë ditë, krahasimisht me ditët e tjera që ti ke qëndruar në fermën VIP? Pse thuj që... Pse jetë të thënë qështu? Jo, sepse ti ishe para që u përgjigje, ishe më vokale se sa pjesa tjetër, të bukur, shumë bukur. Ndjeve pak më shumë se fermerët e tjerë. Po, unë gjithmonë them shumë bukur edhe mirë. Ashtu, a? Po, po. Mirë, do pyes pak Gjensinën. Mirë mbrëma. Me qënë se është edhe e re në fermë. Gjensina, do kemi kohë që ndalojmë pak më gjatë së bashku, po një përshqipje të parë do doja gjithë se si të kanë rezultuar këto ditë para në fermë. Jam ndjerë shumë mirë, jam ndjerë shpi, edhe ashtu si në shpi, ndonjëherë ndjesh e mirë pritur, ndonjëherë edhe jo. Por unë e kam shijuar, e kam marrë si një fundjavë në fshatë. So, filloj të jemi... Gjensila, mes fermerve, ku ke gjetur qasjen më pozitive dhe ku ke hasur në shpatullat ftohta? Nuk ta them këtë, shpatullat ftohta, akoma jo, por në përgjithësi, fryma ka qenë shumë pozitive, sepse unë kam dashur të shoh gotën gjysëm plotë, edhe kur nuk kam pasur afrimitet, le të themi, unë kam shkuar dhe nuk e kam pasur për turpë që të trokas dhe të hynë në biseda apo të ndjek deri diku nga mbrapa, sepse edhe e ndjej, do me thënë, edhe e kuptoj që, do me thënë, me të drejt, nuk është se janë shumë të lumtur për pranin time këtu, por akoma nuk mund të flasë për shpatula të ftohta, por fryma në përgjithësi ka qenë goxha pozitive dhe për mua të gjithë fermerët janë shumë të mirë. Ndërko, Besi, kam një pyetje për ty, se pona rezulton që ekrani edhe të gënjeka. Si e ndjen energjina ty, më të qetë apo më të zjartë se prajmi shkuar? Gjithmonë, kur dihet se nuk do ketë eliminim, këtu është zjarë. Po eliminim e ka, po ka dy fishta sonte. Ja, tani e ule ma te për ti. Prandaj s'pondien, thua ti. Prandaj. Ja, gjithësësi, ja, sa të filloj do nxehet pak, se është vetëm fillimi. Sa të ngacmojmë i pak me Kelin, edhe... Pse me Kelin? Unë shumë kam përgjëtëm. Po nuk e di, ti e ajo shkëndia e zjermit. Ti e shkrepsia që kanë nevoja ta me sa duke që mbizet. Të shohër se si jam vajzat sot në studio, e di si duke muna për jo. Duke më si barërat e këshin, në një lulishte me lule. Ja... Ja, desha me thonë dikta për, le, mami. Besi e nisa, po, më falë, sonila. Jo, doja të tha, Besi, tjetër kunde ka lezetin kelje. Di Besi ku është me shie, Besi. E di, unë prandaj thash kelit, se po nga smoja, po sponi e dish. Pak të dini kelit të desi ignorantëm. Nuk po një e dish. Shprejoni. Më mirë mos të dish. Unë, në fakt, o fjorë, unë mora këte skurken, se nuk e di se kush kishtë nga trua të karocën e stalës, kishtë ardhë dhe kishtë dërdhë këtu. Diku këtu, prandaj. Apo s'u kap, nuk u kap fare. Nuk u kap shumë. Nuk u kap shumë. Ajo, karoca e stalës, që mushet ke stala, edhe e edhin plerin atje jashtë, se di kush kishtë arru dhe kishtë hedhë këtu. Prap nuk u kap. Po miro besi se në fermë jeni gjëra që ndodhin. E, gjëra që ndodhin, po ju nuk e ndini aromën e shiut. Me rakit aromës kemi kelin këtu. Ai që kishtë të shkel, ai këtu. Edhe njerë, më falë. Pare njësi thatë, pak të në ta kishtë të shkel në njoni, se do i kishtë të hecë marë. Jo i thashtë, aji që e shkelin fillim në iku në la dhe... Po shiko përcakoj, busjesh i fatje dhe ati që e shkelin fillim. I busjesh i përcakoj, ama. Shiko, arsye sepse të pyeta që në fillim të mbrëmjes dhe e bëra lidhjen me prajmin e shkuar, është sepse do doja që ta vazhdonim në brazën e asaj që e lam herë në shkuar, me kërkesën për papritur të Albanos për të lënë rrugëtimin e ti në fermë. Të doja që të ndishtim fillimisht të rikujtonim në përmjet të klipit dhe më pas të zbërthejmë së bashku. Desha vetëm të temë diçka, mund të temë diçka. Më thuaj, po pa tjetër. Unë mendoj që
kam dhënë maksimumin tim në të garë, edhe më besoni nuk është një vendim i lehtë që po marr. Vërtet kam dhënë shpirtin, po kam vendosur të heq dorë nga gara dhe dua të largohem më njëherë për shtëpi. Hajde Albano tani se jemi të lodhur, mos na e mat pulsin kështu, të lutem shumë. Nuk po i pat pulsin, po i them të vërtetën, jam shumë i emocionuar. Mendoj që nuk kam asnjë gjë çat jap, sinqerisht, edhe kaq ishte ferma për mua. Albano, produksionit kërkoi që të reflektojë me veten, të jepje vetes edhe pak orë kohë deri në një rezultat final, deri në një komunikim final. Çfarë të shtyu drejt këtij vendimi, Albano? Na merr në gjithë analizën që të çojë në këtë vendim që në duket paktën, u duk pak i përshpejtuar, po të doja që dija qasjen tënde. Jemi sinqert fare, edhe nuk kam asgjë personale me askënd. Të gjithë din respektin që kam treguar edhe dashurinë, pse jo, edhe shoqërinë. Mua më duket mërsisht e pa barabartë dhe pa drejtë të vinë njerëz kaq vonë në garë dhe të kenë të njëjtat shanse për të fituar si ne që kemi që ditën e parë. Pavarësisht asaj përpjestimit, çmimit, si ishte ajo, prapë më duket e pa drejtë. Nuk kam asgjë personal, sinqerisht, as me Robertin dhe me Gjensilë, si thash, po të ishte dikush tjetër në mendin tënd, sëse e kam me ty personalisht. Edhe kjo puna e Dionisit më ka bërë shumë konfuz, si dhe ja kam thënë që ditën e parë që erdhi, nuk e di që e ka rikthyer publiku me vota, është nuk kam asgjë çfarë të them. Është apo një sondazh ka qenë me diferencë të madhe votash, më thjesht më duket kështu. Sikur... Sa i përket të hyrjeve të reja, ne kemi sqaruar që pretendimet që kanë gjithë secili prej tyre në lidhje me çmimin e masë shkon në përpjesim të drejtë me ditët e qëndrimit, që do të thotë, nuk kanë të njëjta të drejta krahasimisht me ju, fermerët veteran. Ndërsa sa i përket rikthimit të Dionisit, është një vendim që produksioni e ka parë të arsyeshëm në atë moment që të rihapi një televotim dhe publiku ka vendosur që ta rikthejë në lojë. Kjo nuk ka sepse të trondisë asnjërin prej jush. Nuk kam asgjë shumë mirë që u kthye më mirë Dionisi se një tjetër, në kuptimin kështu, po sepse është ka dalë 10 herë i preferuar i publikut edhe dim dhe ç'a potenciali ka, nuk kam asgjë me Dionisin. Thjesht unë me veten time u ndjeva sikur nuk kam të njëjtin arsenal për të luftuar dhe për të garuar siç kanë të tjerë që vinë në ditën e 20 ditë para fundit. Ta serova dhe njerë që nuk jeni në të njëjtat kushte, Albano. O Fjor, paka shumë Albano do të thotë këtë gjë. Do të thotë këtë gjë Albano që do jemi vetëm një reality që e nisim me 16 e ne e mbyllim me 17 veta. Paka shumë. Besi më duhet të rikujtoj se në anën e kujt je më duket. Hera e. Po në anën e këtu me këtu, po të them. Ja kam thonë edhe agajt. Bëjmë shaka se nuk kemi ndasi të tilla. Po Albano, unë nuk të shoh kaq naiv në lidhje me mënyrën se si funksionojnë në reality. Ti e di që forma për të rikthyer apo për të futur, për të pasuruar gjatë rrugëtimit me personazhe të reja është një praktik shumë e njohur. Jo vetëm fermën VIP, po nga do ku ka projekte të këti soi, projekte si motra reality. Kështu që më duket... Okej. Jo, e kuptoj që ti këtë lloj reflektimi ke bërë. E kuptoj, po të sqaroj. Si të ndihem unë? Jo, Albano, unë e kuptoj dhe pyetja ime ishte në lidhje me atë gjë që çoi drejt ti vendimi. Nga ana tjetër, po të sqaroj sepse ndjej detyrim moral që të sqaroj mbi mënyrën se si funksionon projekti. Tani që më sqarove çfarë të çoi drejt ti vendimi, çfarë të ktheu mbrapsht? Çfarë të mbajti? Çfarë më mbajti? Po, cila ishte arsyeja që i dhe një tjetër nga ky vendim? Vendosur ti kësh apo jo? Jo. Ti gjatë këtyre ditëve na ke dhënë një përgjigje apo jo? Apo je akoma duke menduar qëndrimin tënd? Jam bisha ka, kam dhënë përgjigje. Po pra. Kam vendosur të qëndroj edhe... Kjo mos të marrin dhe primë që impulsive të bëni mirë të nasë qaroni. Ta mamë se qa pëndodhe dhe kështu se habitemi nga njëherë dhe me gjitha të në qofë se sepse ka ndodhur disa gjëra kështu
të tipit shumë veta, shumë fermer këtu më kanë thënë se nuk i shkon fjalës deri në fund, se nuk ikën, se bën kot si show girl nga ato gocat që qajnë ekrane, a unë do ikë ose kështu kështu. Nuk bëj fare si show girl, jam men dhe showman mbi të gjitha, edhe po nuk bëra show, thjesht ashtu ndjeva flisja, në qoftë se nuk lejohet të qëndroj mbasi kam thënë do iki, se kam problem fare, ose t'ja lëmë në dorë publiku, t'ap një sondaj për mua, a mund të qëndroj ose jo, në ferm, sepse unë thashë që duat i gje dhe e kësha ndarë më ndjen, qëse nuk lejohet të qëndroj, ap një sondaj për mua, 12 orsh, a mund të qëndroj në ferm apo jo, dhe më thoni nesër. Albano, nuk po themi këtë gjë, thjesht doja që dia qëndrimin tënd në lidhje me këtë situatë. Siç të pyeta se çfarë të ka shtyr drejt ti vendimi, ashtu po të pyes dhe çfarë të shtyu drejt vendimit pasues që ishte për t'ju kthyer ati vendimin në nxehtësi, por apo nuk e di se çfarë shtyu drejt asaj kërkese të papritur në primin e shkuar. Tani që na sqarove që ishin gjithë to paqartësira dhe unë uroj që ti jesh qartësuar, jo, dua të di momentin e reflektimit. Urdhëro? Doja të dija momentin e reflektimit. Preferoj mos ta them. Nuk do ta thuash? Jo. Mos ndoshta të ndihmon pak Keli? Në lidhje me gjithë të situatë për të jetur pak më shumë dritë. Vetëm Allahu. Nuk më ndihmon dot Keli. Jo, deri mund të përpiqet, po. Jo, nuk do të përpiqem fare sepse çmoj një gjë tek ty Albano që dhe këtë ta them me gjithë zemër, që ti je ndër të paktët njerëz që në mënyrë publike pranon edhe në një moment të ndopsie, edhe në një moment nxitimi, në këtë fazë ku ndodhet ferma. Okay, stop. E kuptoj tash pse nuk më ndihmon dot Keli. Nuk ishte as moment ndopsie, as moment nxitimi, ishte moment proteste. Tash pse nga smori koci tem, unë i them reflektova dhe në qoftë se nuk lejohet të qëndroj, hapni një sondazh 12 orë ose 24 orë, sa ose 1 orë. Dhe ta vendosi publiku të qëndroj apo jo, nuk isha as gjak nxeht, as i nxituar. Albano, mos më deformo fjalët. Unë të thash çfarë isha. Deformova. Isha i paqartë. O Albano, në momentin që jam i paqartë kur sikur ndihem, sikur nuk po garoj, sikur nuk po garoj në mënyrë të barabartë. Me një, do të thotë, të vi dikush 12 ditë para finalit. Albano nuk kam garoj në mënyrë të barabartë. Albano nuk kam pikën. As i nxehur, as moment dobësie. Okej. Albano nuk kam dhe u ngrita në formë proteste të ikë. Nuk kam pikën e dëshirës të polemizohem me ty sepse kërkon jo, sepse polemizohesh kërkon në këtë moment të vendos fjalë që nuk i kam thënë. Kërkon në tash po ndiem kërkon dobet, ose po ndiem i paqartë. Ti sa po the që unë nuk mendoja që i kisha të gjitha armët për ta vazhduar lojën. Jam fjalët e tua Alban. Ky është moment dobësie sipas konceptit tim. Megjithatë nuk dua të polemizoj për një gjë si që ti do të bësh. Ti do të bësh një protagonizëm. Unë nuk kam ndërmend të hyjte te protagonizmi jot. Tani po të them vetëm po të kamerë ndro bisedë në fol me dikë tjetër shikoj sa protagonizëm dua të bëj. Vjen akit por kam 20 vjet që dal ditë për ditë televizor. Vazhdoni bisedën me dikë tjetër, nuk dua fare protagonizmin. Fare. Atëherë po të thoja, po të thoja diçka tjetër, domethënë por nuk më la ta mbaroj deri në fund fjalim, domethënë. Domethënë gjithë ideja është që ferma është një format të cilin unë nuk kam fuqi ta diskutoj, ashtu siç nuk ka fuqi ta diskutoj ai që ka pranuar të nënshkruaj një kontratë të marr pjesë në lojë. Dhe në fund fare fitojnë 100.000 euro. Këto 100.000 euro nuk mund të fitohen dot lehtë. Gjë që do të thotë vështirësi do jenë gjithmonë në rritje etj. Duke shkuar në fund, deri në finale, trysnia do të rritet. Është e pamundur që mos rritet trysnia. Dhe do të perifrazoj një shprehje e cila është shkruar për atë dheun, është thënë për atë dheun, por ne në këtë rast mund ta bëjmë edhe për fermën. Fermën e fiton ai që e duron. Kaq doja të thoja Albano. Kaq. Kamila, ke një koment? Absolutisht asnjëri nga ne nuk merr përsipër të hyjë në kokën e Albanos, emocionet e tij, mënyrën se si ai e përjeton fermën, se si ai çfarë quan ai ku e ka ndarjen e limitit, çfarë është e drejtë dhe e padrejtë, çfarë është e barabartë dhe pa barabartë. Por diçka është e sigurt. Publiku është i njëjti që sheh të njëjtën ferm. Që do të thotë, publikut nuk duhet t'i japësh kushtet barabarta për të gjykuar,
personalitetin, tipin, lojtarin, fermerin më interesant. Që do të thotë, publiku gjithë e ka parë dhe fermerin që hynë 12 ditë për para finales. E ka parë edhe atë që ka dalë dhe ka rihyrë. Dhe në qovë se kjo nuk është dopsi për Albanon, mund të perceptohet si dopsi për lojtarë të tjerë. Kështu që unë Albano zotë jepja vetëm një këshill nga jashtë. Ne si opinionist jemi për të komentuar Albano dhe unë dhe Nkeli dhe Armina, pa titur që do të komentojmë bja të që ndodhë. Edhe kjo është pjesë e formulës. Por çfarë është më e rëndësishme, nuk ka rëndësi fare çfarë të mund dhe Nkeli dhe Armina në funditës, sepse publiku sheh dhe sheh gjithçka. Dhe publiku ditë andaj mirë, kur është në mas i plot, nuk merë asë njëherë vendimet gabuara. E ndanë shumë mirë të drejton nga e gabuara, të barabartën nga pabarabarta. Ajo që mund duket si pa drejtësi për ty në një moment, për publiku në kthehet në favor të jashtëzakonshëm në raport me ty. Prandaj, thjesht miqësisht, sepse të dy jemi njerëz të skenës, unë ja lë gjithmonë publikut, i cili rrallë falë dy herë. Mua përkundrazi më duket diçka më shumë se sa dobësi, më duket si një llastim, do thoja, nga produksioni, sepse vërtet juve aty brenda po kaloni një kohë shumë të mirë, nuk jeni përballur me sfida që reality të tjera janë përballur, që mund të jenë nga më të ndryshmet, jo vetëm fizike, mund të jenë morale, mund të jenë vështirësi, mund të jenë personazhe shumë të vështirë që mund të jenë aty brenda enkas për disa gjëra të caktuara. Ju aty keni krijuar një ambient që është më së qetë. Është aftësia juaj sigurisht, por edhe njerëzit që janë aty brenda janë gjithë përzgjedhur, qoftë hyrjet e vjetra, hyrjet e reja, dhe në momentin që ju ndërmerrni përsipër që të hyni në një reality, duhet merrni parasysh gjithçka që mund të ndodhi për sa deri në ditën e fundit që ju jeni aty brenda. Dhe në qoftë se njëri vendos të heqë dorë, kanë të drejtë të heqin dorë të gjithë. Hajde e mbyllim. Në qoftë se këto janë arsyet që një personazh aty brenda duhet të heqë dorë, kanë të drejtën që siç deri nga shtëpia të dalin të gjithë, nëse kjo quhet një padrejtësi. Për mendimin tim. Për mendimin tim. Për mendimin ton do japim Albanosës, do japim mendimin e popullit. Nuk kemi as gjykatë, ta kemi thënë që ditën e parë japim një opinion, nuk është se japim një verdikt. Dhe nuk orientojmë shije, Albano. Dikush nga publiku mund ta gjejë veten arsyetimin tim, dikush në tëndin, dikush te Nkeli, dikush. Kjo është e bukur e këtij formati, por ndryshe do të kishte opinionist fare. Ta provokosh polemikën në mënyrë të shëndetshme dhe të mirë, se ka dhe provokime të tjera, ti e di shumë mirë çfarë ka ekrani. Kështu që besoj që kemi qenë të ndershëm deri këtu. Pak të ne, opinionistë. Tani unë do doja që së bashku, po më shumëti me protagonistët, të mund të diskutojmë një marrëdhënie që duke se po lundron në ujrat pa qarta. Po gjithmonë pasi të ndjekim klipin dhe më pasi diskutojmë së bashku këtu. It's what I'm trying to protect, like you. That you're playing a game, but with real feelings, that's not a game. You're confirming your feelings that way. That's amazing to hear. No way, I'm not feeling happy. But then what's going on in here? You're acting weird. I'm not acting weird. I'm not happy. Albano, you're making me run after you. I run after you yesterday and today, and then that's it. I'm not going to run after you. Okay, good. I'm not going to run after you either. Yeah, you are. What did I do? You didn't do nothing. But why are you going to hate me? Why would I not hate you? What did you do for me to love you? What do you want me to do for you? Well, I said do what you feel, but what you feel, ignoring me, being weird, giving me mixing signals, I don't like that. I'm not ignoring you at all. I'm watching you all day from a distance. You want me to tell you what you did all afternoon? Mm-hmm. You did like 2 hours training with Dio. This is so funny. Look at James and also whatever, but... Can I sleep for 2 seconds in your lap, please? Yeah.
qa shëndra një burë shqiptar, gotë ka që e bukur, që i ka duar me brumë. Miksimi dy gjërave perfekte që do i mashkullës, tjetë super shëpjake dhe super cool. Kjo 100% nuk është ma e bukra. Kur e shkot di vetën, sa kur të shikë, më pjotë mua si të shiko ju. Shë ma e bukra tash kur ka me bëtë tush, kur ka me bëtë gati, kur ka me... Unë e love you so much për në gëmë, unë e gëmë, eat your pie. Gjëre e kur që po bënë, your pie. In a metaphoric. Yeah, you're good, you're good. Ha, baby Jim. Çfarë ishin këto momente që sa bëbam? Unë nuk e di pse e kanë kap skenat çështu. Se skenat janë të tjera. Janë montazh. Janë montazh. Si kanë kapur skenat? Jo, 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 Baby Gia është duke thënë që ju i keni përkthyer gabim, se nuk ka qenë... Jo, jo, jo. Fiksa ashtu si që keni përkthyer ju. Albano, you speak. Baby Gia, Albano. Urdhro. Si protagonist të klipit, mund na shoqëroni pak, ju lutem, me këtë ndryshimin e raportin tuaj? Nuk ka si ndryshim në raportin tonë, kemi qenë shok që në fillim e vazhdojmë, jemi kaq, bëjmë ndonjëherë shumë gallata sigur. Pra kjo që po shohim është shoqëri e sinqertë. Baby G po kërkon sytë tu për aprovim. Jo, si e keni bë montazhi? Janë shumë çuditshëm. Për kthimin e kanë bë gabim G. Për kthimin. Për kthimin nuk e di, nuk e di për kthimin, ama si e kanë bë montazhin del pak më ndryshe se ç'a është. Me kap montazhin me shumë femrat këtu, Albano për qafe dhe është afër me shumë femrat këtu, edhe shumë femrat këtu e respektojmë. Edhe ka njëherë bëjmë gallat me Albano edhe flasim për do gjëra që jam pak qështu. Po është po Albano që ka thënë që kur kam kryer syt nga Gordana, kam harruar ekzistencën e vajzave të tjera. Tani, këtë e kam dëgjuar vetë. Ato janë... Ja, afirmoj. Kam harruar ekzistencën e universit, kur kam kryer syt nga Gordana. Albano, unë kam vetëm një... Të vajzave në fermë, thash Albano, jo të universit. Mund t'a për një pytje? Mos e nëzirë nga proporcionisht, janë thjeshtë shu, shakara. Po mirë, tani, ne këtu, jo, ne kapëm... është aktrim. E kapëm vetëm... Një aktrim e bukur, pëse jo? Po, Gloria, të duket montazh... Aktrim nuk është, se tani nuk është kë shpegimi që duhet në jepni që është aktrim. Po unë vetëm një gjithë skuptoj, se ne kapëm direkt në temë, gjithë. Dhe po themi, kur ka njës kjo gjë me s'jush? Kur ka qënë momenti që ka njës diçka? Nuk ka njës asë një gjithë se nga bitë. Unë e prej fillimit kam qenë afrë me Albano, unë gjithmonë e kam respektuar Albano, edhe gjithmonë kemi kalu mirë. O, e ti si po sillen ju të dy tani, si ato që i kapë në trasti dhe të thonë... Ti më në të tjerët. It is not like as it seems, kur i kapë në trasti që... Ase që të në qëtë shumë? Jo, it's not what it seems. No, it's really not. It's not what it seems. Qiljeta, qëfar thatë Qiljeta? I thash t'i bjen shkurt, da thonë duen apo s'duen, mos t'i bjen ka gjatë. Po ne po i bjen rrethe për qarë komodër, se zgudzojmë t'a ludojmë këtu. Se thonë po hidhni... Po, se po doli që duen i... Po si që zjeroni gjërat pa qëna, prandaj ne shtrojmë gjithmonë në dy shtigje diskutimin. Jo, po pse kaloi shakaja nga trajtimi si motra, i vajzave që janë aty. Po si motra i kemi, jeni Terezia, po jo. Se bim shaka dhe së talemi. A, do me thënë... Bim shaka në kuptimin, kalim konë, s'kemi qa bim gjiditën. Hajde bim si bure grua, hajde lozi ma shajzit dhe në këshu. A, si me ndonë, po... O ka rëmë dashurime vërte a vashka. Lasim të mua betet që gacmomi një një tjetëri ose whatever, po nuk është diqka... Albana nuk bën diqka me mu që nuk bën me... A, jo, nuk e ka bërë me të tjerat. Shiko, Baby G, mundet që në atë që ndoqëm të ishte montajit, ishin zgjedhur pjesët. Po, shiet 24 orë ferma, dhe ne, po vim tu, i shojmë dinamikat, nuk presim të shojmë vetëm pjesët e montuara. Dhe absolutisht, këtë galat, si që quen Albano, që ka bërë me ty, nuk e ka bërë me vajzat e tjera. Ti mund t'jesh me sens humori më t'lartë dhe kupton, do shtë atë Albano, po...
Unë vete kam pa Albano të jap komplementet gocave këtu, njëjtë si unë. Vetëm ju e keni kap në montazh çështu, se besoj mundet me kap edhe montazh. Tani Baby G, një sekond, se ju e keni kapur në montazh kështu. Ato janë momente që kanë ndodhur gjatë qëndrimit tuaj aty në fermën VIP. Dhe janë komportime që ju keni pasur me njëri tjetrin, raport që e keni vënë me njëri tjetrin. Kështu që ato momente janë vërteta, nuk kurse i kemi shpikur ne nga hiçi, janë momente që kanë ndodhur në fermë mes ju të dyve. Nga ana tjetër, nuk është se po ju shënjestrojmë dhe as po ju dënojmë për këtë gjë, po kërkojmë thjesht të hidhni dritë mbi vërtetësinë e kësaj ngjarjeje. Nëse ka ndjenja të sinqerta apo është thjesht një lojë, ka apo s'ka diçka me sy? Është thjesht një lojë dhe nuk ka asgjë midis nesh. Unë respektoj shumë Gordanën më respekton shumë mua, kemi marrëdhënie shumë korrekte dhe asnjë s'i kemi kaluar. Po pse flet emër të Gordanës, Albano? Ku e di ti që Gordana për shembull thellë mund të ketë një lloj ndjenje që mund mos jetë dashuri, ëh, është fjalë e madhe. Po, se ti thua as unë as ajo, pse flet me kaq siguri për Gordanën? Jo, është thjesht një lojë edhe janë muhabete të që bëmi me njëri tjetrin, si tash po gacmomi njëri tjetrin pak. Albano është një funny guy edhe Po, kemi qenë tjetër me folë dhe Po, Baby G, po për ne vajzat ka gjithmonë një moment që është nga të gjithë llojet e djemve dhe burrave, edhe sipas statistikave, kështu thuhet, meshkujt që të bëjnë për të qeshur e lë kokën shpejt pas tyre. Kështu që meqense je duke bërë shaka, kujdes të them. Në planetit. Si? I bie Kevin Hart të kështë grisë gjysmën e planetit. Tash ti, Albano, duhet e kishe bërë në qosëm ke bërë. Kife, është shumë... Ja, ku po të them që e ke këtë burë të fortë. Por i them Baby G's, kujdes me shakan dhe me galatën, sepse është një teritor... Jo, nuk kam pse me qenë kujdes, une Albano si më jepë një komplement ose dy komplemente dhe une shkoj edhe i gacmoj, dhe më okej, pse, ose si, ose ma thot diçka edhe une hy pak ma deep. Nuk është që e besoj, a është shaka, së është shaka, une për mu jam në një reality TV show edhe une këtu nuk besoj kërku. Mi disvajzash, tani mi disvajzash. Unë do isha shumë e lumë për një loj, për diçka me fol, me bën një mua bet, është galat, se nuk është diçka serios. Baby G, mi disvajzash, vetëm në të dy, asës në të qonë kush. Unë do isha shumë e lumëtur, që ishte njësja një gjëje, s'ka nevoj t'i vëshe mërë fare, po një gjëje që është e vërtet, dhe që është nuk është loj, sepse në qofë se loj, unë besoj që ti dhe Albano keni më shumë fantazisë e kaqë. Kaqë. Dua që të marrë edhe një opinion nga pjesa tjetër e fermerve, dua një opinion nga Ditea dhe nga Dionisi. Po nga nëpse. Si e shikoni si bashkjetues në të njëjtën hapsirë në fermë. Tani e. Ja, një sekundë se po fletë Roberti dhe. Po? Tashi duhet t'jap një opinion pa tjetër? Po, për deri sa të pyeta? Me thënë drejtën, unë dje. Po? Pash diçka që më duk pak e cuditshme, një stilje pak më ndryshe nga që mund të kisha parë gjithë ditët e tjera. Por duke qenë që, dhe më thënë, gjërat që shoh, dua t'i lë pak kohë që t'i shoh më mirë, kur më vim para syve dhe thash do marrë pak kohën time dhe mbase do pysja dhe Albano, no, Baby G në tjere tjere, kështu që nuk mund t'jap një opinion konkret, sepse nuk është të kisha parë përvec se dje që më duk pak e cuditshme. Një sjellje, kështu që nuk për gjërat e tjera ditët e tjera nuk është se kam parë gjëra, nuk kam qenë shumë e përfshirë, kështu që nuk jo, edhe ne për këto dy ditët e fundit. Edhe ne për këto dy ditët e fundit e kemi. Pra. Tash doj, domethënë nga dje që më duk një gjë pak më e çuditshme nga herët e tjera, tash do i lë hapësirë ditën në vijim që të shohin nëse do kishte ndryshim në marrëdhënie, në situata. Më shumë se kaq nuk kam çfarë të them. Qartë. Dionis. Shiko Fjera Alba, ne kemi rreth 2 muaj këtu, edhe trup na vi që s'u ka kriju një lidhje dashurie këtu mrend. Unë se di si kena fëtyr të dalin para shqiptarëve pa ta një... Edhe, do më thënë, pa boj dasëm këtu mrend. Edhe, do më bënte shumë qefi nëse do ishte kriju një qift të mrena dhe të shofim sa më shumë dashuri. Exakt. Po, do ishe i lumëtur nëse këtë qift do t'ishte Baby G dhe Albano? Po, do isha shumë i lumëtur. Jo, Albano dhe dikush tjetër për shumbull.
Pionir. Po. Zidhim dhëndrin. O, Dionis, nuk ju bë të më thënë konkurencë Albana të ju me këtë gjë? Urdra? Nuk ju bë konkurencë Albana me këtë gjë? Jo, më të nësë kënarë më bë gara ku shqenë gru i pari. A i shkërëmi që kështë me gjithë gru. Një që do në nuse, do një ashtë. Një që do në nuse, do një ashtë. Ore, kjo Albano, i urt, po doli me i rezikshme. Po këtu pra është, se së shkuna për të gjithur grua, po po bëhet më i preferuari, kjo është qështja. Më tërhisi, e thashëm, kush bëm për të qeshur është i rezikshëm. Shku 23 vjetë, do nuse ti 37 vjetë. Gloria, duha dhe një komend nga ti, si mi keshë Albanos dhe Baby G's po ashtu. Si e shikon kërë raport? Dësha me pyt unë, po më thoshtë e amë, mos më pyt, mos më pyt, mos më pyt. Dhe duhet pa tjetër përgjigjëm? Po, po, po. Po, e, ju si bëj në abidët, duhet përgjigjëm, duhet përgjigjëm, si kërëtim gjithë ditë. Amo, Albano, e shikon që, edhe ata po vijë në siklet lidhë me të raportin tuaj. Siklet përgjigjëm, s'ka lidhë, qëtë përgjigjëm. S'tjenë të vërtet, ama? Po s'keni pëse në sironi, thonë që e kam parë syte dhe kajtë. Albanon, për të mund të qëtësosht, ti mund përgjigjësha. Unë duke qënë se jam pëthuaj se gjithë kohës me ta, e marë në formë shakaja, dhe kajshë. Po qëfar merë në formë shakaja? Ja, këto... Batutat. Të qëfar, ha? Do e se dhe në zonë. Renis, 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 po, Renisi. Të qëfar mi, Gloria, se ti mbaj se dhe që i futesh në zemër mua vetit. Nuk lodhem shumë e ty të pyetjet. Nuk futem shumë. Jo, po për shumë këto batutat që se unë zakonisht e o pa dhe klipi, jam këtu në mesë dhe shikoj njërën, shikoj tjetërën dhe vetëm qesh. Kur bëjmë batuta se të dy janë shumë, e them shpeshini shumë plezeqëm. Po mirë, ka një ndryshim klime në raportin e tyre? Plezeqëm si tani në sjaroni më në hidhni qik dritë këtu neve që jemi për të ekranit. Se ju e ndjeni më mirë raportin që keni me njëri tjetërin aty brënda. Me që Gloria ka me... Musa lini neve që të fantazojme, ta shfrenojme fare fantazin këte jashtë. Me që Gloria ka me zorë me folë, Renis i ka i koment. Renis? Po, Renis. Jo, unë me ndojë. Ti me ndonë, po. Si fermer i thjeshtë, se të shim ka marru dhe mandati si fermer. Ka një javë, ndoshta më shumë që vim vetëm lajme buqitëse nga Plevica, Albano, Baby G, kujdes mikrofonin. E thonë që se flasën anglisht. Që që unë me ndojë, duke që se kanë shkelë këtë pjesën e mikrofonimit, ti qonit e dyjere ke fakiri, 33 ditë, mas 3 ditës dhe kuptojmë qartë, kanë apo s'kanë në gjohë. Ore, Renis! Jo, a kemi, a s'kemi, une jam këtu, edhe ju keni nejt me mua 2 muaj, edhe jam të thanë, është tjesht, jo, jo, e di, është tjesht një sen që Albano thot, o, Gordana je shumë e bukur, Gordana je ma jep komplemente, edhe une e gatsmoj. Kaq, tjesht. O, Gordana, po pëse si nisin në historinë. Po, Albano. Një sekunda, mund të mbi shka, se... Prej fidhimi ka qenë që shku, prej fidhimi kemi qoshtu. Vërtet me ndoha se po qeshnit edhe kështë bërë një klip, po e nëzirë një jashtë proporcionin komplet, nuk ka absolutisht asë gjemi disnesh. Sikur me buqko që e keni bë. Unë e respektoj edhe dua shumë si gocë në kuptimin njërzor, edhe me ndoj se më respektojnë edhe ajo njësoj, për nuk ka absolutisht asë gjemi disnesh, nuk e dim se qa për qajnë duke foru të gjithë, po pjesë një fermeret një nga një, a jeni serios apo jo? Sepse unë jam djallë dhe hajde, si i thonë, këshu po, qa po thoni, qa po insinuoni për vajzën e botës, se s'pe kuptoj. Në që ose do këshim do i gjithë, në që ose do duheshim, e këshu do këshim turp të thoshim juve, se jemi dvegjit, në që ose do këshim të dishkam i disnesh qa. Albano, po, diskutojnë për një nga të vitë që ka marrë jetë aty në fermën VIP. Pasaj, fjallën finale pa diskutime thonë ju, kjo është edhe arsyeja sepse sjellim në Prime, apo jo? Nuk po insinuan askush asgjë, po ju pyesim për atë që ju po përjetoni. Dhe emrin që mund t'i vini marrëdhënies tuaj, nëse dëshironi t'i jepni një emër ose jo. Është shumë thjesht. Duana, po jo, më la folëm. Ju më thonë po. Po, Keli, do t'fash diqka. Po, më falë. Më falë, foli dikush, Robert. Po, Robert, i kështë një shumë që... Përgjua pa ka të shumë një qëte. Po, me, kjo situata mua më lë pa qesh, pa qase... Kam një kujtim të keq nga motra ime që mu qep keq fare për një komshie, edhe ajo të shef t'i e shef, për qa shofi me këtu, ishte e të mërshme një 4 mujtë, do më thonë, o të fejosh, o më të s'ka, mëse motra ime për jep të shpirtë. Shpëton dhe vedhën, po të martohesha unë. Do me thonë unë ja motra në këtë rastë,
Ja s'po kuptoj, po situata shumë, shumë... Surrealiste është. Ju po i qepeni këtyre. Është burr po. Jo, po ju po Shagaj nuk ka. Ju po i qepeni. Ju po i qepeni këtyre, o ti martoj mos ka. E kupton? Jo, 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 nuk e pranoj këtë akuzë drejtë. Ju keni një perceptim shumë të gabuar atje dhe unë e vura re në prime-in e kaluar. Montazhet bëhen ashtu siç ka qef kushdo qoftë. Montazheri ose nuk e di. Do të themi gjë që çfarë ne shohim këtu, ju s'keni idenë fare. Ma besoni këtë gjë. Je i sigurt që ti nuk e ke idenë se ne ju shohim 24 orë kemi gjithë kamerat, kurse ti Robert nuk je dot, nuk je dot në të gjithë ambientet nikosh. Jam shumë i sigurt, jam shumë i sigurt sepse po si e kudo Robert. Edhe komentet që ju dëgjova radhës që kaloi në Prime, ishit komplet jashtë lojë komplet, edhe ishit pa nuanca. Ishit kjo është tjetër histori, nuk na shqetëson. Domethënë, e di pse, sepse po flisnit për diçka që askush nuk e kishte parë. Po e kemi parë ne, Robert, Robert, ne kemi kamera. Sa kamera ka gjithsej? I kemi në të gjithë regjime. Kamera. Sonila. Po ja kemi në të gjithë. Sonila, do të thonin që është kjo. Do të thonin. Këtu shëndrojmë pra. Më falë të them vetëm diçka. Robert, të lutem, po sqaroj ty edhe gjithë pjesën tjetër të fermerve. Ju monitorojnë 24 orë në 24. Montajin, cili do që është ai që e bën, janë momente që ndodhin aty në mesin tuaj, mes jush, arsyeja dhe ekzistenca e Prime-it është pikërisht për dënë qasjen tuaj. U jepet fjala, u jepet mundësia për sqaruar çdo pakënaqësi apo perceptim të gabuar që mund kemi ne ose jo. Dhe ne nuk po shtyjmë asgjëri konkret asgjëje, po unë pyesim për ato që kemi parë. Dhe insinuimet në lidhje me zhvillimet aty brenda janë edhe nga publiku, edhe nga opinionistët, edhe nga ju vetë brenda. Ama, fjallën e fundit e thoni ju, vetë protagonistët. Po këta plasën duke e thonë s'ka në gjërë. Ajo që po thot Roberti, ajo që po thot Albano, që po thot edhe BBG, Roberti, Albano dhe BBG. Jo, po ta them edhe unë, është se kur dy veta ecin aty tek ura dhe vendoset këngë dashurie, merret ai lloj konotacioni. Po të kishin vendosur na plonin ju, kur po jeshin të dy tek ura, nuk do binte kështu. Pastaj, nuk e të bëni sari le. Shikoj, do ja ishte. E kam gjimën. Dhe po i mshojmë diçkaje të dhunshme, duket mu, po i mshën diçka e të dhunshme, kur jam dy të rritur, që kam përshtypjen. Janë të përgjegjës, po të kenë gjë, thonë. O Besi, po qa po thua mo Besi? Unë e nisa fjallën, për para se ta hidhja aty të kju, që jo më, o Robert, të tutam shumë tani, se nuk të ndërpreva kur e more fjallën. Po thoja, unë e nisa me pyetjen ku ndrejt ju është duke shfaqur fillimisht klipin dhe më pasash nuk dua t'i vë asnjë lloj etiketimi, sepse fjallën e fundit do t'a thoni ju. Është kaq e thjeshtë. Dhe ju thoni që s'ka asgjë më shumë, është thjesht montazh, janë situata të kapura të lidhura keq, do i qëndrojmë fjalëve tuaja, edhe pse publiku e ka thënë fjalën e tij kundrejt kësaj gjëje që po shohin. Tani, më fal, pse se kemi bërë montazhin me Gloria ne? Pse se kemi bërë montazhin me Cilieton Albano? Ne 72-shin po tha publiku tash dhe duhemi ne sa thot publiku. Ka thonë kolektiv. Ça është kjo kështu më vëlla, si kooperativ? I pam bash po qershish, qershis martojini. Se kuptoj tani, publiku mund të çat doj. O, Albano, jo, nuk është tu, e para njerë, nuk ju marton njeri, më lërqoft. Unë nga ana ime, më falë, unë nga ana ime, nuk jam njeri që ka turp. Po ta doja, do i thosha e dua, pas të do mrapsh. Po që shkjo dua, more, që shkjo dua. O, Albano. Po, të dua dikët e mos të më dua mrapsh. O, Albano. Që ti ke një simpati... Sa po ishte më donë dhe mos të doja mrapsh, do thosha, shiko, unë e dua, po kishtë me do. Ose po të që duheshim dhe dy, da toshim duhemi dhe pike dhe kaj. O Albano, po pëse ke dashuria, more, një sekund, një sekund. Ne po të një simpati. Se që lajt? E di qa po bëni, a e di qa po bëni apo jo? Shfar? Do flëm gjithë qunat njërën, gjysëm dhe dhomë, sa shirë gjithë gotë... Po pëse së shbërë këj mua bedhë, janë 60 vite sa ditë, sa ditë janë? Pëse së gjithë kjo mëse? Unë do vazhdojmë me sjedhë si sjedhë... Për shëmbull, publiku ka parë... Ja, ja, t'ju themu, diçka. Publiku ka parë edhe shakat të tjera që janë bërë aty brënda të këti loj. Dhe nuk është elektrizuar. Sigurisht që pas ka që ditë është në një komunikim i cili nuk është i zakonshëm për gjatë gjithë periudhës që kanë qenë, dhe natyrisht ka të drejtën e tyre dhe të ndërrojnë në një histori. Po mos është i zakonshëm që 76% nuk dinë anglisht. Një sekond, a jo më Albano, po jo më Albano, jo. Ose do shkëm edhe të kajon të gjithja juaj. E dyta, kujdes kur thua, nuk e vras mundjen që farë thot publiku, se ti ke hyrë në fermë për të fituar me votat e publikut, që do thot
edhe nuk e vras vendin çfarë për të temur. Jo për të temur, pse jemi të fortë gjatë. Ju Baby G mund të keni, jo, jo Baby G, ne nuk ju vëmë përpara. Ne po e themi këtë gjë që dhe nëse ka simpati dhe s'ka emër tjetër, as nuk shkon njerëj, as ke dashuri, as ke martesa, aty shkuat ju. Ne po thoshim në këtë ngacmim të bukur dhe të ëmbël, mund të ketë diçka që është simpati, po të shërën si ka emrin që i vëmë. E rëndësishme është ju, po kënaqeni me njëri tjetrin dhe e pëlqeni. Kaq! Kaq! Po kaq, po këtë këtu i thamë që në fillim, që rrimë. Ta shijojmë për ato që është. Në kuptimin të shurë, ta shijojmë për ato që është, Albano, më beso. Shijojni, ju bëftë mirë, shijojni. Po edhe ti po e shijon, po hëtani. E tani, të lutem. Sot ti pa. E po ta ti. Insen. Duhet të zbën, ha? Është insen. Po të mendo se ti dhëtë të shënë të shënë. Bebe ka... Ta lojë të mbyllë. Ta pranoj, të mbyllë. Ok. Albano e fantastik, mund të akthesh një emision në mbledhje fronti me lecin më të madhe. Kemi disa imazhe që do doja t'i ndiqim së bashku. Ju lutem, a ka mundësi ta kem pak vëmendjen tuaj? Okej, ne do të ndiejim disa imazhe në këtë moment. Po, thuaj vërtetën. Thuaj vërtetën. Me vërteta, e vërteta është që un jam tmerrësisht i dashuruar me Gurta. Se të gjë. Ndiejim këto imazhe, ju lutem. Ministri. Banjo të zonëme. Dhe arsia sepse janë pa audio, është sepse që të dy nuk kanë pasur mikrofonat vënë. Pute, pute, jo, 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 jo. Po Fjor, po Besim, kam përshtypjen që kanë qenë banjot e zonëme. Po po. Mrena shtëpis. Po po. Ka ndonjë gjë për të thënë? Kam unë për të thënë. Bebi Gji dhe Albano, po. Kam unë për të thënë. Kjo ka qenë nata e prajmit të kaluar, kur unë thash do largojmë nga gara, dhe i ka i mërzitur nuk doja të flisja me asë kënd, dhe shkova të sera, Bebi Gji nga mbrapa, më thapë, se po nëzitohesh, a shuhe dhe këshuhe, dhe pas taj filluam qeshim, se dhe kishim pyrë, nësë kishim sjellë sa koktejle. Jo, unë nuk erda nga mbrapa. Jo, erdi për të më qëtë, e thira unë i thasha më qëtë sopa, unë erda nga mbrapa. Nuk ishte në atë sens. Erdi në kuptimin për të më qëtësuar pëse do të ikësh qa ke, këshuhe dhe kash. Albano, po tja, e dishe nuk lejojt të ishen mikrofonat? Jo, i kemi pas mikrofon. Une e kam pas mikrofon, nuk di pse nuk ka audio. Une e kam pas. A, po, Albano jo. Nuk e di a e kam pas, asë e kam pas. Edhe unë më sëqonin dhe fakiri me Robertin. Une për vetën e kam pas. Edhe unë më sëqonin dhe fakiri me Robertin, kam pas mikrofon. Albano, Albano, thuaj që nuk kap valja mikrofonit kër shkote të... A, nuk e di që... Në një distantë të caktuar, kam po valja mikrofonit. Po ishte fantastike si shaka, me thëmë drejtën, si shumë kubin. Mua më duket se kur e keni kërkuar me çdo kusht të degdiseni, internoheni tek fakiri. Keni folur anglisht, janë figur mikrofona. Më falë tashi, po përpiqeni të opinioni Agajnë, se këto i vendos Agaj. Atëre, më lejo të të them se qëfar ka vendosur Agaj. Kam të drejtë të them, opinion më Albano nga dalë. Më lejo të them se qëfar ka vendosur Agaj për ju të dy. Në tipi që në shfaqëm u patë që për një periudhë të gjatë keni komunikuar me njëri tjetër në anglisht, për cilën është tërhequr vëmendja në mënyrë të vazhdueshme nga produksioni. Një tërheqje vëmendjes që ju e keni ignoruar, e stër ignoruar në mënyrë të vazhduar. Dhe Agaj ka marrë një vendim për të dy. Që të dy, deri në një komunikim të dytë, deri ditën e premte, do të shkoni tek fakiri. Ju futet, ju e dhjetë të dhjetë?
Dhe kjo sigurisht në varësi të televotimit të, sepse do të ketë një televotim dhe varet se si do të shkoj sfida. Dakord. Ndërkohë në qëndrimin tuaj, po ju sqaroj edhe që nuk u lejohet të komunikoni me fermerët e tjerë. Dhe ta kaloni gardin, po ashtu, nuk u lejohet. Ushimi do ju vi me gavet. Po e boni zyrtarët. Po, në i kafe, në i gjekësë. Gjithmonë Albano, nëse arrini ta superoni sfidën e sotshme, se kemi endi një televotim. Jam e qartë? Okej. Sigur, s'po e kundërshton shumë këto vendimin Agajt, për të fakiri. Ju them në alenit marim, të darim në verand pak, në marim kafe, të bim në i gjekëshu. Po në verand dit pra, po më skalo gardin. Po jo, po nuk ka... Tek veranda e fakirit, Albano. I dashur Enkel Demi. Nuk ka ekspres tek shtëpia e fakirit. Po do të cilin kafe, por mos keni nevojë me na qu te fakirit me nejt bashk. Na prap kemi me nejt bashk edhe te shtëpia. So, leni Roberti me flejt atje te fakirit, na rrimi te shtëpia prap rrimi bashk. Ma hoqit mua atë... Jo, Baby G, nuk po ju... Baby G, të lutam, nuk është se po ju dënojnë që të rrini bashk me njëri tjetrin, se sikur se the dhe ti formën e keni gjetur edhe gjatë qëndrimin në shtëpinë e madhe. Po ju qëmë tek fakiri për shkak se keni thyer rregulloren e Agajt. Dhe kjo është mas para lajmëruese. Komunikimin anglisht, që ju dënojt... Apo, kam fol anglisht sepse une me krejt njërës këtu fol shqip, a ma vërtet me Albano nuk e di qa ka... A do me më dzirë galoja, a që ku e ka i nati me mua, që vetëm anglisht flet. Baby G, këto duhet të asjeroni me njëri tjetrin, por këto duhet të asjeroni me njëri tjetrin, nuk e di nëse u vinë më mbarë që të komunikoni në anglisht e të shprejni më mirë në gjitha të përjetimin emocioneve që keni aty brënda, por më duhet ju rikujtoj që audienca që ju ndjek është shqiptare me Vigjitha Albano. Unë jem ka Kuksi. Po ke tuar një vit në Kuksi, se 50 bimi nga. Jo, unë ishtë do vëqë. Unë me tuar Saran gjithi e dhe nuk ka mund nga që shkina mua. Unë ishtë ti me dhe toka ime është në Kuks. Nuk kam unë tokë në bimi nga, mas në Angli, unë tokën ti me e kam në Kuks. Djali nga Saran. Djali nga Saran. Shisa bukur ti ngëloni e Shqip. Shisa bukur që t'ingëloni kur flisë një shqipë e njërë tjetën. Pa të dyshim. Edhe Baby G, je zotuar që do flasë shqipë kur ke qënë kërë e fermera. Apo jo? Apo edhe une vetëm shqipë jem të folë. Si tash, vetëm e Albano. Ti ke dy ditët e fundit, moj Baby G, që vetëm shqipë nuk e folur. E pe edhe në klipë. Okej, po, si tash... Apo montajisht edhe aje, vendosëm ne, dubluam ato. Me Albano fol anglisht, se aje fol anglisht me mua, po me krejt fermera tjera, unë e fol shqip. Shumë bukur, nuk duhet ndodhë mas me si të dyve. Jeni të qartë? Duhet flisni vetëm shqip. Keni një audiencë që ju shikon 24/24 dhe u detyrojni që të flisni në gjuhën mëm. Anglisht flisni në për kompeticionet të tjera, reality. Unë s'mos ka me të folë, hiqë parë, a di pse, unë jem të ndërnu. Ti jeri u i që disim në botë këtë Shqipë, që është, e shqetsuar thua hangri dera Arica. What? Si vo? That was my dream. Po, hangri dera, qa, keni. Baby G, Shqipë. Si gjithë bërthen, që fatë me thënë hangri dera Arica? Unë nuk e di etimologjinë e fjale si përdore në këtë moment, po di që gjua e huaj, me që jemi 76% ignorant në anglisht, në këtë rast keq kuptohet dhe mund të kryohen edhe situatat panevojshme, si që mund tjetë keq kuptuar e gjithë mardhënja e ote, vetëm fale anglishte si ju keni përdore. Një fjalë në frëngjisht përdore i Roberti dhe i bëm gjyqin, a i tha bordel, dhe për këtë u bë Roberti ishte u vë gati në shtyllë në turpit. Ndërsa ju keni folur anglisht, ju vazhdojnë të flisni anglisht. Dhe më thënë, e mira është me folë shqip, dhe më thënë dhe kaqë. Që mos të keqë kuptohen, jo për gjithë, sepse ka plot njërës që mendojnë që ju keni një mardhënje dashurie me njëri tjetën, vetëm se folët anglisht. Si që interpretuat ju bordelin e Robertit, e drejtë. E drejtë. Të humbur në përkëthim, losin translation. Sepse fjalla love përdoret në disa kuptime në gjuhën anglese. Vetëm se Enkeli, unë do them një gjë. Dakord? Dhe dakord jam unë që ata flasin anglisht me njëri tjetërin, ka shkelu regullat, po ka një gjuhë të syve, e cila fitet gjithë kund në gjithë të sëptë botës një loj. Ka shkisha. Unë do të them vetëm një gjithë tjetër. Unë do të reflektoni me njëri tjetërin se të kemë po më falë. Vetëm një moment. Popili. Jo, nuk e kam tani me Baby Gin dhe me Albanon, po e kam në përgjithsi me gjithë fermerët. Duket sikur fshihemi mbas fjalës është montazhi, e keni bërë me qëllim, sikur ka një vijë editoriale e caktuar.
janë mbi 100 ca kamera, nuk besoj se ka një... Janë 189 që i kam numëruar unë. Po pra mbi 100 ca, thash, unë tani nuk kam pas kohë t'i numëroj, sepse ka, nuk jam i izoluar si që ti. Ajo që po të them është vetëm kaq, nuk ka një keqdashje në këtë lloj gjëje. Jepet ajo që është për t'u dhënë, ajo që është parë. Madje mund të ketë edhe pamje të tjera që si kanë dhënë, kupton apo jo? Domthonë kjo është e gjitha. Kjo që më që do të flasim as anglisht do flasim në gjuhën e trupit. Po besi edhe një herë lutam. Me që nuk do flasin as shqip as anglisht do flasin me gjuhën e syve dhe me gjuhën e trupit. Bravo Besi, si që e ke sot flak fare. Shkëputim lidhjen me arenën, sepse kemi mbërritur në fund të kësaj pjese të parë. Falenderojmë One Albania që bën të mundur realizimin e fermës VIP. Këtë javë ka ndihmuar në organizimin e One Games Week, një javë mbushur me lojra e gëtuese ku fermerët do ndahen në dy skuadra që do të konkurrojnë me njëra tjetrën për kupën e One Albania. Ndiqni dhe mbështesni skuadrën e preferuar në One Games Week. Skuadra fituese shpallet në primin e radhës. Faleminderit edhe një herë One Albania. Publicitet, kemi pas pak.